Vali Linda. Po, fal. Që ishte duke dhe në qartë fustani është ajme, që është aji kushje të rratë, Nuk që kjo ta, ishte. si biker rompel, si shorë sa A, a muj me po, a muj me po. Po, Ajme, zë më këmë. po dojt, që shbe dojt mesë.